Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mje do ju befasoj, ky gabim që bëni me fasulet mund t'ju kushtoj jetën. Të thjeshta të shëndechme dhe gatimi më ekonomik, fasulet ja receta sekrete gjdo anvise shqiptare. Të dirë si ti përgatis është fasulet në mënyrën e duhur, të ndihmon të shmangësh gabimet e zakonshme. Do njëherë fasulet nuk zinë të mamë, do njëherë zbuten dhe po thua i tretën kur gatuhen. Në këtë artikull ne do t'ju sili mënyrën më të mirë për të përgatitur gjdo herë fasule perfekte. Për para se të filoni, një hap kyç në përgatitjen e fasuleve është që të dini vjetërsin e tyre dhe pse fasule që ndrojnë deri në 2 vite. Për para se ti përdor një përgatim, duhet që ti shpëlani me uj të bolshëm për gjdo pa pas të rtis e dhe të qëroni ato që mund të jenë të prishura. Vjetërsia e fasule vendikon drejt për drejt në kohës gjatjen që nevojitet për t'i lënë në uj. Zbutja në uj Lënja e fasuleve në uj shkurton kohën e përgatitjes, si edhe i bën ato më të lehta për të tretur. Nëse shtoni edhe krip në uj, pra të formoni një loj shëllire, do të mundësoni që lëkura e fasuleve të qajt më shpejt. Zbutja në uj gjatë natës Lënja e fasuleve në uj është një metode vjetër e të gjitha në visave shqiptare. Ne ju këshilojmë se mjafton që të hidhë një fasulet, në një enë dhe t'i me uj dhe të shtoni dhe një lukë gjellë me krypë për gjdo 500 gram me fasule. Lëreni në uj për redh 4 dhe në 12 orë, më pas mjafton që t'i kulloni dhe t'i përdorni për recetën tuaj. Ka mendime që përdorimi i krypës në ujnë, kur zhytën fasulet nuk i lejon ato që të zdi në plotostisht, por në të vërtet, ndosë që fasulet Kanë qënë të vjetra dhe kanë kërkuar shumë kohë të zbuten, ose asë nuk janë në zbutur. Si dhe ujë i shtëpis të uaj mund të jeti pasur me shumë minerale të cilat i apin ati një fortësi dhe nuk lejoj në zbutin e këtyre bishtajoreve. Me gjitha të, për të anashkaluar dilemën nëse kripa dikona për jo vërtet në kohën e zjerës të fasuleve, mund të zbusni fasulet në uj dhe sasin e kripës, shtojni në fillim apo në fund të gatimit, si pas preferences. Zbutja e shpejt Një tjetër metod është zbutja e shpejt e cila mundëson që të përgatis një recetën tuaj vetëm në disa orë, pa sakrifikuar shien apo teksturën e fasuleve. Vendosë një fasulet në një tëngjere të mbuluar, a fërstisht 4 gisht me ujë. Të ndjerën lëreni në zdjarë diri sa të vloj, pasi të kenë vluar hiqën i nga zdjarë i dhe lëreni në uj dhe për një orë. Kulloheni, shplani dhe vazhdoni me recetën tuaj, ose mos t'izbusti në uj. Ky është një sekret që mundet dhe të mos dini. Mundet i gatua një fasule dhe pa i zbutur në uj. Mjafton që t'i shtoni në të nxeren, ku keni vendosur të përgatis një recetën tuaj dhe t'i lini dhe për një ose 2 orë duke zjerë. Ne ju këshilojmë që të keni kujdes me sasin e ujtë, pasi me kalimin e kohës a i do të avulloj. Her pas e reshton një uj, lëngë perimesh, apo mish, aqë sa fasule të jenë gjithmonë të mbuluara. Vashdoni me këtë proces dheri sa ato të jenë gati. Gatimi i fasuleve në tengjere të zakonshme. Vendos të një fasulet në një tengjere, hidhe një ujë dheri sa të mbulojnë për të stisht dhe kalojnë një në zjarë të nga dalt. Ne ju sugërojmë që t'i përzjeni shpesh që të mos lejonin gjitjen e tyre në fund të tengjeres. Nësë ato bje në fundin e tengjeres do të qajt lëkura dhe fasule do të zbuten të mase. Duke rezultuar në një pjatë ku disa kokra janë më të forta se të tjerat, në varësi të vjetërsisë së fasules, kohë zgjatja e zierjes të tyre lëviz nga një deri në 2 orë për fasulet e reja dhe 3 deri në 4 orë për fasulet e vjetra. Gatimi me të tenxhere me presion. Për këtë metod vendosteni fasulet e zbutura në ujë ose jo në të me presion. Të mbuluara me uj, shtoni krip dhe erzda të cilat ju preferoni. Një luk gjelle me vaj vaju liri cili do të parendaloj blokimin e valvullës së presionit të avullit. Zdjeni për rreth 5 dheri në 10 minuta në zdjarë të lartë për fasullet e vogla dhe rreth 35 dheri në 20 minuta për fasulet e më dha si plachit. Ne ju këshillojmë gjithashtu që të tregoni kujdes pasi nëse i keni lën në uj për t'i zbutur ato, atëher ato do të përgatiten më shpejt. Si të kuptoni nëse fasulet janë gati, mjafton që me ndimën e një luge të merni disa kokra dhe të shikoni nëse lëkura e tyre është rudhur. Më pas provojni kur të jeni gati, mjafton që me ndihmën e një luge të vogël të merë një disa kokra dhe të shikoni nëse lukura e tyre është rrudhur. Më pas provojni kur janë gati, ato duhet të jenë të buta deri në qëndër, por jo të jenë zbutur sa të humbasin formën e tyre. Fasulet janë burimi i pritet ushqimeve të rëndësishme të cilat njëriu nuk i mërë mjaftuashëm në dietën e ti. Ato janë konsideruar si një ushqim i shëndechëm, sepse për shkak të proteinave të tyre bën pjesë në kategorinë e grupit ku bën pjesë mishi dhe grupi i bishtajoreve. Fasulet janë shumë të ushqyeshme dhe janë të pasura me vitamina A, B, C, së dhe e, dërsa përmbajnë një sër kriprash minerale, hekur, kalcium dhe fosfor. Ato janë të përbëra në mas nga 60% nga amidoni dhe sheqeri, ndërsa fasullet e njoma janë të përbëra në mas në 90% nga uj. Shkencëtarë gjithashtu kanë s'jelë disa rezultate të tjera, për efektet pozitive që mund të ketë fasulja në shëndetin e njëriut. Studimet e fundit kanë të reguar se fasulja mund të jetë një nga përbërësit kryesor të dietave pasi që mund të zëvogëlloj rezikun e së mundjeve të zemrës si e dhe disa loje të së mundjeve të këqia. Ngronja e fasuleve redukton e kolesterolit në gjak, fasulet munden të ndihmoj në parendalimin anemist, sepse janë të pasura me vitamina dhe minerale veçanërisht hekuri. Të gjitha lojt e fasules janë të pasura me fibra, gjë që lehtëson në djestinë në ngopjes. Gjithashtu përshka këtë pases të fibrave fasulet janë të përshtachme për funksionimin e zorës të trash. Për të zvogëluar, problemet me kapslokun e dhe problemet të tjera të zorëve. Parendalon dimbje në kokës, hithni 500 gram fasule në një en, ja ashtoni disa thilpin të hudrës dhe e zdjeni, më pas fasule në përzini me pak vaj u liri dhe lëng limoni. Më pas, masën e fituar lueni ka pakët të syve, dhe i sa dhimbja të ndaloj. Fasule ndihmojnë edhe në rënjë në peshë, fasulet janë një ushqim shumë ingopshëm, falë sasisë të lartë të fibrave dhe proteinave, kështu që mund të nëndaloj të arrim për ushime të ëmbla të mbushura me kalori më vonë gjatë ditës. Gjithashtu, është një burim i mbushur me proteina, një të me fasule për mban 18 gram proteina, ndryshe një nga mineralet të shumëta e cila gjendet, në fasule është edhe zinku i cili është një mikronutrient kyç që i nevojit e trupit tonë për një sër rolesh, nga mbështetja rritjes dhe zhvillimit të ndihma e funksioneve neurologike. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Halimin derit!